U përshëndet edhe me Dajon, edhe i ka për rrugë. Dajua që thoni ju, njëherë e një kohë kur ka qenë i ri, ka qenë profesor, biologjie, kimie, mos e shikoni ashtu plak tani, po kur ka qenë i ri, ka qenë profesor. Kurse nusja Dajos, ka qenë infermiere, prapë me biologjie me këto që merren bashkë. Mund të thua që këta të dy me njëri tjetrin kishin një lloj kimie. Nese, u a thash që jam nip nga Kopaqeza? Jam nip nga Kopaqeza, jo pshaka. Edhe e keni dëgjuar atë këngën që thot o Kopaqes, vendi i madh, kishe qumësht bërë djath. Ka qenë këngë e vjetër kjo. Edhe për Palavlin ka bërë këngë në fakt, po i kanë thënë Palavli o vendi i mirë, kishe qumësht bërë hirë.